motoçikletë e cila ishte konfiskuar dhe po qëndronte brenda stacionit policor në Ferizaj, dyshohet se është vjedhur nga një mitur. Policia e Kosovës përmes një njoftimi për media ka treguar se një ditë më parë ishte konfiskuar motoçikleta. Zëdhënësi I policisë për rajonin e Ferizaj, Kanun Vesili ka thënë se nga ana e policisë janë nisur hetimet. Në lidhje me videon që po qarkullon në portale, se një imitur është futur në stacionin e policisë në Ferizaj dhe nga aty ka marrë motocikletën e konfiskuar një ditë më parë. Policia e stacionit në Ferizaj ka nisur hetimin dhe për informata shtesë do të njoftoheni me kohë, ka thënë Vesili për kallëzo.com.